Qeveria e përdor të gjitha instrumentet e pushtetit për të kufizuar lirinë e shprehjes dhe kontrollin ndaj mediave. Gjithsesi, përdor politikën e shkupit dhe karrotës. Mediat e ndëgjueshme janë probleme para publike, ndërsa gazetarët që e kritikojnë vazhdimisht sulmohen dhe janë të ekspozuar ndaj presioneve të ndryshme. Nënvizohet në raportin për nivelin e lirisë së mediave dhe sigurisë së gazetarëve për vitin 2016, të publikuar nga Shoqata e Gazetarëve të Maqedonisë. Kryetari i kësaj shoqate, Naser Selmani, theksoi se përkundër moratoriumit formal për reklamat qeveritare nga maji i vitit 2015, institucionet publike me arsyetime të ndryshme vazhdojnë të shpenzojnë shumë serioze parash në media. Mënyra e ndarjes dhe qëllimi se për çfarë shpenzohen parat publike në media lën dyshim se ministrit dhe komunat dëshirojnë të blejnë simpatinë e mediave dhe të instrumentalizojnë ato për qëllime politike. Me këtë cënohet pavarësia e tyre dhe realizohet e drejta e qytetarit të informohet në mënyrë të drejtë dhe objektive. Aty ku nuk funksionojnë parat që të vendoset kontrolli mbi mediat, pushteti shfrytëzon forcën për të heshtur gazetarët. Sipas të dhënave tona, në 4 vitet e fundit janë sulmuar mbi 40 gazetarë, nga të cilët rreth gjysma e sulmeve kanë ndodhur në vitin 2016. Kishim gazetarë të përndjekur, një të gjykuar me dënim me burgim, ndërsa një tjetër më shumë se një vit i është në paraburgim si i dyshuar për akuza të pa baza. Ky fakt dëshmon qartë për eskalimin dramatik të dhunës ndaj gazetarëve. Sipas ulumtimit të Shoqatës së Gazetarëve të Maqedonisë, ministrit e komunat në Maqedoni gjatë vitit të kaluar kanë shpenzuar rreth 1,5 milion euro në media të shtypura, online dhe në media rajonale dhe lokale. Gatë gjysmën e kësaj shume ka shpenzuar vetëm Ministria për Shoqëri Informative dhe Administratë. Për raportin e ŠRGM-s ka reaguar Ministria e Shoqërisë Informative dhe Administratës. Ata thonë se parat ndihmojnë prodhimin e medjave të brendshme dhe dokumentarëve. Në vitin 2014 janë paguar një total prej rreth 32 milion denarësh. Në vitin 2015 janë paguar një total prej rreth 30 milion denarësh. Ndërsa në vitin 2016 një total prej 30 milion denarësh. Këto shifra nuk korespondojnë me të dhënat e publikuara në konferencën për shtyp të ŠRGM-s, ku thuhet se janë shpenzuar 700 mijë euro për vitin 2016. Dëshirojmë të theksojmë se të dhënat dhe faktet e paraqitura në konferencën e sotme për shtyp tregojnë qartë se Naser Selmani, si zakonisht, nuk e thotë të vërtetën dhe se ai personalisht nuk ka interes të ushqej kulturën dhe traditën maqedonase. Më së shumti mjete kanë dorë komunat e Monastirit dhe Gostivarit, me rreth 60 gjithsesi 50 mijë euro në vit. Komuna e Gjevgjelis, Delçevës dhe Kumanovës kanë shpenzuar 10 mijë euro në televizionet rajonale për transmitimin e seancave të këshillit, për prezantim të aktiviteteve të komunës ose për publikimin e kumtesave. Nga ana tjetër, ka komunat të cilat për një vit kanë paguar rreth 20 mijë euro në 3 televizione rajonale pa konkretizim se për çfarë qëllimi. Shembull i këtij është komuna e Shtipit. Nga ministrit, më së shumti mjete për parapagim të kasetave kanë shpenzuar Ministria e Punëve të Brendshme, e cila gjatë vitit të kaluar ka paguar mbi 50 mijë euro.